Listës e gjatë të vendeve që deportojnë shqiptar i shtohet dhe Britania e Madhe. Një charter me 24 shtetas shqiptar mbërriti pas ditën e sejntes në aeroportin Nën Tereza. 21 nga të deportuarit kishin përfunduar vuajtjen e dënimit me burg në territorin britanik dhe 3 shtetas të tjerë për qëndrim të parregullt në Angli. Marrëveshja e propozuar nga qeveria britanike pas daljes nga Bashkimi Evropian u nënshkrua nga ministrat e brendshëm të dy vendeve vitin e kaluar në Tiranë. Mediat britanike raportojnë se shumica e shqiptarëve ishin dënuar për trafik droge, por edhe vepra të tjera të rënda penale, si rëmbim personi dhe pedofili. Autoritetet vendase thonë se këta persona kanë shkelur ligjin dhe qeveria do të bëj gjithçka për të larguar shtetasit e huaj që kanë kryer krime kundër qytetarëve britanik. Marrëveshja mes dy vendeve parashikon edhe transferimin në vendin tonë të shqiptarëve të burgosur në Britani, në mënyrë që ta kryejnë dënimin këtu.